Rama do të mbahet mend për çorapet e shkuara sesa për idetë të shkëlqyera. Pandeli Majko ndërhyr në debatin me ministrin serb. Ministri i Shtetit për Diasporën Pandeli Majko ka dalë me një reagim të fortë në rrjetet sociale pas replikave mes ministrit serb të mbrojtjes dhe kryeministrit Rama për krijimin e Shqipërisë së madhe. Reagimi fundit i ministrit të brendshëm Aleksandar Vulin është ai që drejtohet Ramës duke i thënë se do kujtohet më shumë për çorapet e shkuara sesa për idetë të shkëlqyera. Ndërsa Majko ka postuar në profilin e tij zyrtar në Facebook një foto të ish presidentit serb Slobodan Milošević, i cili është akuzuar për krime lufte në Kosovë dhe Kroaci për gjenocid në Bosnjë-Hercegovinë. Po publikoi një foto si kujtesë historike për ministrin e mbrojtjes së Serbisë Aleksandar Vulin, që po përdor fyerjen si sport në marrëdhëniet me shqiptarët. Duhet i kujtohet, besoj se çmimi në kohë të vështira është ai më realisti. E kam pasur 5 milion dollar. Sot dhe çmimin e biletës për të vajtur në Washington duhet ta paguajnë vetë, ka shkruar Majko në postimin e tij.